raportimeve për duket si një rrezik për qeverinë dhe e drama ndoshta këtë shikon si një rrezik të rëndësishëm, duke patur me vete edhe një pjesë të përfaqësuar të Bashkimit Evropian, një vink tu etj etj. Çfarë është ky rrezik për Jo, unë nga eksperienca 30 vjeçare me ato që ka ndodhur në Shqipëri, kam kuptuar që kemi të bëjmë me një Europë apo me një perëndim të dy shpejtësive. Perëndimi ose Europa e parë, e shpejtësisë parë, është ajo, po them, e burokratëve, diplomatëve, ambasadorëve, të cilët i qëndrojnë shumë besnik raporteve që i çojnë neprorëve etj etj. Pra, këta janë shumë ngadalë në të lëvizur. Ka dhe një Evropë shpejtësisë tjetër që është Europa e shtypit. Ajo i identifikon më shpejt problemet dhe vëgishtin më shpejt mbi plagë. Ne e kemi parë, ndërkombëtarët akoma ishin duke e mbështetur Sali Berishën 96-ën, kur Andrew Gamble shkroi regjimi gangsterve. Dhe gjithmonë ndodhë që kancelarit perëndimore adoptohen me ato që thot media. Ju sollën rast nga 96-a, po ju sjell rastin nga 2016-a. Ndërkohë që ambasadori Lu dhe Guardia di Finanza e quani një histori suksesi historinë e kanabisit, pra ishin në të njëjtën linjë me Ramën, pasi nëse mbani mend Rama thoshte në parlament si ka kanabis tu, po të kishte kanabis do fliste Luja me Vllautinin, kjo që mbrojtja. Erdhën gjithë mediat ndërkombëtare, ZDF-ja që thatë ju, Liberacioni nga Franca, gjithë shtypi italian. Media italiane. Dhe tha, veçanërisht media italiane. Keni problem. Këtu jeni ambari i Evropës për kanabis. Dhe u desh një farë kohe që kjo Evropa e shpejtësisë parë, pra Evropa e diplomatëve dhe burokratëve, të vinte tek mendimi i Evropës shpejtësisë kryesore, ajo që është media, televizionet, gazetat. Prandaj unë them, Rama ka ndjerë sot këtë rrezik. Sot Rama t'jemi të ndershëm, komunitetin ndërkombëtar, ambasadorët lokal, Bashkimin Evropian i ka me vete, kanë goditur qëndrimin e opozitës. Por çfarë po i ndodh? Kjo Evropa e shpejtësisë tjetër, Evropa mediatike, po i vëre problemet. E pat atje, dilnin dhe përgjimet e gjushit, dilte dhe u nazare, ke kronika gjermane. Dhe kjo është përsëritur në shumë media. Pra, rreziku është që zhurma e aktit të opozitës po tërheq projektorët drejt Shqipërisë për të parë problemet reale të vendit, ato që në raportet e burokratëve dhe diplomatëve arkivohen në përsirtar dhe duhen dalin 5 vjet dalin. Këtë punë e bën media dhe gjithë reagimi Ramës që për të krijuar një kundërbalancim ndaj ofensivës së mediave mediatike që popson në perëndim. Ky është shpjegimi. Dhe a është kjo një Nazarko një mënyrë suksesshme, shumë ofensiva 24 orëshe e zotit Rama?